Ribirit me nofkën e njohur, Ribel Unikatil. Ja sa vjeç bën sot ai. Ripiri shqiptar Viktor Paloka, i njohur me nofkën Unikatil, sot feston ditëlindjen e 40. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Unikatili ka lindur më 18 mars të vitit 1981 në Prishtin, dërsa bashkë me familjen kishte emigruar në Bronx të New Yorkut në vitin 96. Unikatili, që konsiderohet si hip-hop artisti më i suksesshëm në skenën shqiptare, në vitin 2012 kishte arritur të mbledh në stadiumin e Prishtinës rreth 25.000 njerëz, që konsiderohet si koncerti më i madh i ndonjë artisti shqiptar. Viktor Paloka në diskografin e tij numëron qindra këngë, asnjë nga ato nuk është realizuar me videoklip, gjë që e dallon nga të gjithë artistët e tjerë të rapit shqiptar. Ai kishte filluar të incizoj këngët e para luftës së Kosovës dhe më pas kishte vazhduar të publikojë këngë edhe nga SBA-ja, duke themeluar grupin e tij The Bloody Blows, shqipet e përgjakshme. Me stilin e veçantë të shkruarit në muzikë që prodhon, Paloka konsiderohet poet modern dhe njëri me tekstshkruesit më të mirë të rapit shqip, që këngët e tij trajtojnë tema sociale, politike e tjera.